A vrem më së ndërprej për Halel. Ja, po që unë e folë që sa të ushët. Që po ideje, nuk është problem. Po le se po folë për dola ki i vësë në pritë pak. Nuk mundet mu balazu dhuna nga i tjetit me lirin e shpejës. Po thamë, re, kush tha? Uno? Kush tha? A, lezoj zoti. Po nuk e kuptove. Du të me shumë pisa për Halel. Ja ke njësë muralu. Ja ke njësë muralu, mësë me kuptu një tekst thjesht. Una apo ti? Po ku po barazot aty? Zoti, sa duhet të kemi tani unë nuk po interpretoj deri aty pa ju. Po si, atëherë ju po mendoni që duhet më ia përcaktu hakun. Jo, hakun secilit. Po dhe kjo është gabim sa pis pa ju. Dëgjoj. A dhe unë me sa kuptova ti se po pretendon, mendimi juaj është që duhet më ia caktu hakun apo? Po çysh çfarë ironia është? Çysh ata të cilën një zi amoce mes fjalës së thon edhe dajaku të hëngur. Kush e ka këtu barrën e provës? Na rëvesh pak. A valoni që ka hëngur dajak? Pse ka fol diçka mbaz ligjit të kushtetutës? Jo, pse ka hëngur dajak? Ata din mosha që kanë sulmu për atë fjalë. Ata, kurse ai për ato që ka fol. Po ti nuk e din saksisht, nuk po din që ka fol. Jo, po ti nuk e din. Jo, ajo është satirë absolute. Po çfarë satirë për hale kushtetutë? Po nëse unë e vizatoj një pikturë që tu. Po? Lakurish, po? Nudo, edhe thamë nona Halil Matoshit. Kjo nuk është satirë. Ti ke mund të thonë nona e në shmedin Spahijut. Po? Po mbu s'o vendon, shtu. Po ja, po, a përse që po vendosh? Po përse që nuk është atë lutë? Lutë, lutë, nuk ka vizatua i ku gjo. Ne, ti lem, nona të respekt për nona të në fakt, po. Ne, ti lem, ti lem, nona të respekt për nona të në fakt, po. E, po, detyrove, unë detyrova, qka të vendova ty une? Detyrove, po, ma fëtë logikën, po, më ndërhyn fjallë. A, më ndërhyn fjallë, a, ofendim që e nga me ndërhyn fjallë? Ofendim, rëse, ofendim, rëse, salamet profesori, e në zonë të atëgjën me fjallë, po, që unë e durova ti, dhe sa ti me rajon ti, nuk po në në kujnë gjotë ty, po më rrugin, jo, vedhe pak, vedhe pak, unë, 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 Qërë që shë reagon ti, më tha përmen nonën tonë të dekën, pa bigori hak, e këty që shë me reaguaj njëri për shambull që besën pigamit. Aja ka... Po, a? E që ka thonë për pigamit e balon qyla? Që ka thonë? Ka fol, ka fol. Qitoje, qitoje. Ja, vetëm pak se baloni është përgjigjur, ojo është përgjigjur Spahijut. Edhe kemi për detyrë, si profesionista që jemi. Po, mirë, bë. Një batut thot për Bik, presje, Hoxhallar dhe Maraklit Kerreve, Muhamedi a.s. peshe Jezu Krishtin në parajs, Hazreti Isën, vozit ke Ferrari në gjenet tipi, Muhamedi a.s. lakmoj edhe e veti, pse isë unë në deve e ti në Ferrari, isa ja kthej, Maria, gruja e Zotit, unë djali i ti, ti e vesh pejgamber, graj devës tash, apo një në mula limuzin të rnava. Ky është një nga reagimet që ka shkruar shoku Folja, bën me folje. Po, jo, po. Ai të patë. Edhe ka vënë kështu profesor, që e kemi në po. Po ndonjë jemi tema jon është liria e shprehjes. Edhe këtu në këtë shoqërinë tonë nuk ka asnjë liri që është keq përdor më shumë se sa liria e shprehjes. Po bro, po çe ka as keq përdor me liri të shprehjes tash tash tu po ndonjë keq përdor. Kjo është ajo që vetëm po duhet dalë te zoti Spahiu. Urdhra. Zoti Spahiu ka drejt me pas edhe mendimin, as unë spajtona me këto që nuk është ajo është apo zemër, po liri e shprehjes. Nëse unë flas me një person, a di, unë po duhet dalë ku e ki gabim, ku është problemi liria jote e shprehjes dhe se cilit përfundon aty ku cenohet personaliteti. A pro. Ti thua Po, ama po, thunë, në komentin të në thunë prokuror idiot. Kjo nuk është liri e shprejës. Jo, nuk është liri e shprejës. Këtu të në shtimë, dënu me 200 euro. Po, pajton, e që të mbok a bolla dënim. Po jo, së është problemi, jo, nuk është problemi. Se këtë është problemi, jo, unë po dojë ofendoni identitetit të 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 Zoti Spahiu, po më morë me përgjigje. Zoti Spahiu, po kundër te. Unë kam respekt për secilin njerëz, për secilin qytetar që i cili agjeron, domthonë është një sfidë, është një mundim, kam respekt, po çdo më thon
që une do më honë me, me eshejnë të nua ato, ose me eri me nëgjitë milike. Problemi i lirive dhe të drejtave rëgluat me kushtetun të ka shtetin. Shtetin duhet me bëjt shtetasit. Ti vetë Zotis Pahir vje i thtoraj asoj që duhet me dhonë besnikri, kombi dhe shtetit. Ndërkash tash i ke haru gjitha lojalitetet dhe besnitrin të shtetit, jenë gjithë kunde shtetit. Racor, kushtetuta e Kosovës. Jo, jo, ti vetë ku gjosh më bëndë, kushtetuta të mbërë, dy petë të tyne. E ka përcaktu që kush sulmon, do më thonë tjetërin, bi këto baza. Ska sulmu, e pa vërtet. Kjo është satirë. Kjo është absolutisht satirë. E me këtë që e pa zotis pa hirë. A është realitet, që zoti Mustafa shtu. A është fakt, nëse a i thot, atje i lakmoj një unitetit një muzin në Ferrari, nëse, kjo satirë, o njërë, kjo nuk o fakt. Kjo është satirë. Qoj ma, si e shë zoti Bajrami këtë? Dhe satirë o si karikatura. Oke, e kuptuva, Satira si... Si zoti Spahiu, nuk është të vërtet kjo, po kjo nuk është të vërtet. Kjo nuk është të vërtet. Tani, ti dole pak nga vetë vetja. Po dole pak nga vetë vetja. Po dole pak nga vetë vetja. Nuk është ashtu, sepse edhe ju nuk e keni nivelin... Po onis për ndërpej gasionin, cilë për ndërpej? Së është vërtet, se edhe ju ndërhyni në debat, jo, edhe ju e kërkoni minutazhin më të gjatë, edhe ju ofendoni në debat, si që bëtë para pak momenteve. Është vërtet, po, edhe ofendoni, edhe për ofendimin, nuk është niveli juaj, zoti Spahiu, nuk është niveli juaj i komunikimit, se jeni 30 vjetë, 30 vjetë e hajtë nuk është niveli ti,